flet kaq me lakurqësi, kaq me vërtetësi, sikur është në një tavolinë operacioni, është e shtrirë, është lakuriq, mbyll syt, nuk shikon askënd dhe flet. Më thonë, unë kështu e përfituroj këtë libër të shkruar nga një vajzë që ka vendosur të mbylli syt, të qëndrojë lakuriq dhe të flasi. Pa doreza, pa akuza, pa dhimbje, pa viktimizim. Thjesht me lakuriq. Sepse kjo është ajo që nuk bëjmë dot, sepse nëse ti zhvishesh thua sta turp, më pan. Turp nga çfarë? Për çfarë? Unë po të tregoj smundjen. Po të hap kraharonin dhe po të tregoj gjithçka. Vetëm gjë që bën, ajo është që mbyll syt, sepse mbyllja e syve të krijon një mundësi për të mos u ndjerë e gjykuar. Dhe ajo nuk do të ndihet e gjykuar ndërsa shkruan, po them perceptim personal, nuk e di si është e vërteta e saj. E këtij libri nuk kemi folur, nuk e kam ditur për ta, kështu që po fles çfarë mendova unë kur e lexova. Dhe flet si një vajzë që nuk shikon fare se quhet nevojshme kush do e gjykoj dhe kush do e lexoj, po thjesht flet që të shpëtoj. Edhe ka shpëtuar. Unë uroj që dhe fizikisht, mbasi ka për të gjitha analizat, mbasi ka kuptuar çdo gjë, ajo të ketë shpëtuar. Por me një kosto të madhe, koston e një traume që merr kur ti smuresh, edhe me një përballje me një realitet të cilin ndoshta s'e ke ditur që ishte kështu. Sepse ne flasim gjithmonë propaganda, gazetarët e propagandës, njerëzit e Ramës, të Berishës, të Metës, Veliajt. Problemi është që njerëz janë. Dhe kur përballen me sëmundjen, edhe ata që flasin mirë apo keq, arrin të kuptojnë realitetin e shërusit, kush është përballë teje. Dhe shërusi ynë është i smur. Këtë duhet ta pranoj. Mira këtë tregon. Vajti e smur te shërusi, e pa atë të smur dhe u largua, sepse donte të jetonte, dhe gjeti një shërues jashtë sistemit, më pas jashtë vendit fare përsëri, dhe ja doli duke qenë një outsider, duke bërë gjërat të gjitha përsëjashtmi, duke mos e prekur sistemin, sepse pati frikë. Donte të jetonte. Po njerëz që nuk munden? Jo, nuk munden shkruajnë libra, se shkruash libër është një... Kjo është e jashtëzakonshme kjo që ka bërë mira, domethënë e ka kaluar. Ka shkuar në punë se i duheshin para të paguante faturat, sepse çdo gjë kushton. Ka vazhduar punën pa folur fare për veten e saj, fare. Ka qenë ajo kanceri i saj dhe i ftuari përballë, dhe ajo nuk ka folur, sepse s'ka dashur ta trëm tjetrin, përkundrazi ka dashur ta dëgjoj. Dhe në fund janë dashur parat e muajit për të paguar faturat e shtrenjta të vendimit që kishte marrë për t'i bërë gjitha gjërat në private dhe jashtë. Nuk e di. Realisht ajo që ne themi larg qoftë i bim kësaj, sepse e dim se e vështirë është. Puna është që kur vjen, ti duhet marrësh vendimin tënd. Dhe vendimi i mirës ishte të bëhej me mjekun, pavarësisht cilin mjek. Vendimi i sistemit tonë shëndetësor është të bëhet me pacientin dhe të bëhet bashk, pa sheret e një shefi me një mjek të mirë, cilin e përzë, se na duhen të gjithë në këtë luftë. Nuk kemi luksin të përzëm njëri. Për as për egon ton, as për parat ton, as për pushtetin ton, se 2 metra është në fund. Besoj kur i mbyll një syt, ose kur vdes të njëri afërt, ose kur keni frikë për veten apo për njëri, e dini çfarë na pret. Atëherë për çfarë janë gjitha këto shere dhe këto tmerre, kur pas nuk do lësh asnjë emër të mirë, përveç ankthit që ke shkaktuar tjerëve. Kështu që ka disa njerëz të cilët marrin përgjegjësinë të drejtojnë, dhe këta janë ministra shëndetësie, siç është në rastin konkret, zonja që flasim, një mjeke, një shkencëtare, një grua me zemër. Unë uroj fort që në mos bëfta asgjë tjetër të bëj këtë, të rregulloj sheret e brendshme, të cilët mbajnë në këmbë njerëz që shkatrojnë karriera të rëndësishme, ose shkaktojnë shere të forta që largojnë pacientët. Sepse ai spital është për të pasur pacient që i shëron
dhe jo për të shëruar ato gjërat e vogla që vëm të gjithë në spital, dhe pastaj për të mëdha themi s'është këtu. Se kjo më ndodhi para ca kohësh. Pash një pavion të jashtëzakonshëm, ku ishte vënë dorë në mënyrë të jashtëzakonshme, ca mjek fantastik. Po vetëm një pacient pash aty. Një fëmijë të sëmur me kancer. E kuptova që fëmijët, nënat, i sjellin aty për diagnostifikim, kur kanë gjërat lehta i lën, po për gjërat vështira ikin. Dhe ato dhoma janë bosh qofshin gjithmonë, sa më pak sëmundje paqen, po nuk është e vërtet që janë pak, dhe nuk është e vërtet që s'kemi të sëmurë, po s'kemi besim të sistemi. E pra këta mjek kanë mjekuar dhe 97-ën, kanë qenë aty në krye detyrës, janë njerëzit tanë, janë mjekët tanë, kanë bërë gjithçka, janë aty, nuk janë larguar, janë kthyer nga jashtë, janë më të mirë se ç'kanë qenë, kanë mjete shumë më të mira se ç'kanë qenë. Po besimi te ta është jashtëzakonisht i ulët tani që flasim, dhe po flas për besimin, sidomos te smundet e rënda. Dhe kjo është e rëndë. Dhe kjo i takon njerëzve, të cilët drejtojnë, të rikthejnë besimin. Unë tek njerëzit që besoj. Dhe më ka pangthi, kur lexova librin e Mirës, ja, realisht kështu jam mbledhur, duke menduar çfarë të merri, të vi një gjë e tillë, të vi një sfidë e tillë, çfarë të merri. Për njerëzit që ke folur kaq mirë që ke besuar, të thuash, jo, se kisha për vete, kisha për tjerat. Jo, nuk do doja kur që kjo të jetë e vërtet. Ne kemi në dorë bashkë me Mirën, bashkë me shumë zëra, bashkë me letrën e fundit të Ina Kasimatit. Bashkë me zëra, vajzash dhe grash, edhe zërin e Alketës, Alketa Cukallës, që foli para një viti, ndërsa ishim bashkë për kancerin e gjirit në Albanë. Edhe të Ninës, të cilën kemi intervistuar para se t'i ikte. Bashkë me zërin e shumë grave që s'janë më, dhe grave që ja kanë dalë, të cilat kanë turp të flasin. Ta lëmë më njanë turpin, të bëhemi bashkë, të flasim. Kundër, sepse sistemi këtë bën. Sa më shumë turp të kemi ne, sa më shumë frikë të kemi ne, aq më shumë forcohet ai në të keq. Dhe aq më shumë ai forcohet në të mirë dhe bëhet sistemi që na mbron kur ne flasim. Dhe prandaj është e rëndësishëm ky, le të mos e quajmë ky libër që akuzon, po ky libër që tregon paqt, qartë edhe qetë historinë e një vajze me kancer, e cila luftoi dhe bëri të pamundurën për jetën e saj. U bë me jetën, u bë me mjekun, dhe ja doli. Çdo të thotë ja dalësh. Do të thotë që të bësh analizat dhe ato të thonë që ti je cancer free. Do të thotë që të mos flesh me ankthin që ai do kthehet. Ne nuk e dim asnjëherë çfarë ndodh në jetë. Por besimi i fortë është që ai nuk do kthehet, ai nuk do vi. Që dhe kur të ndodhi dhe nëse ndodh, unë do jem aty për ta luftuar, sepse unë jam në jetë, për hir të jetës, sepse unë e dua jetën. Dhe që ta duash jetën, nuk bëhet vetëm me poza Instagrami, me kordele roz. Bëhet me fuqi të madhe. Bëhet me tregime me zemër në dorë, si ky një ditë tjetër, që ja u sugjeroj vajzave dhe grave, jo thjesht atyre që janë në betejë me kancerin, por edhe atyre që janë në një betejë për jetën, sepse marrin fuqi nga një vajzë që ka folur realisht kështu siç i thash. Lakuriq në një sallë operacioni, me sy mbyllur, duke treguar gjithë të vërtetën e saj. Ndërkohë që flasim, autorët kanë një gjë të bukur vjeshta, kanë nxjerr autore femra, gra. Disa autore janë më të lexuarat tek libraritë më të rëndësishme të qytetit, janë gra, më të shiturat janë vajza gra, janë është Ledia, është Lea, është Mira, dhe disa të tjera, po më shumë. Unë nuk e di kush është e para, po unë uroj që t'jetë Mira e para. Unë uroj që më shumë njerëz të blejnë Mirën, me gjithë dashurinë e madhe dhe dëshirën, sepse unë kam lexuar Ledia në ende, do ta lexoj, po Ledia është pa kaq mendje, ja u kam thënë me keq kuptimin. Lean do ta lexoj tani, kam lexuar Frin të parin, nuk e vën dyshim që është një libër i mirë përsëri dhe mezi po pres ta lexoj. Por unë nëse do bëj një konkurs për të treja, pavarësisht leximit do thosha Mira. E dini pse? Sepse po e them me fjalët e Elena Kadares, kur një ditë flisja, nuk e di se për kë, për dikë që ishte jashtë, për një juriste kam përshtypjen që ja kishte dalë, bënte diçka fantastike. Elena Kadare, një grua që shkruan gjithmonë në momentin e duhur, kur një njeri ka nevojë të dëgjojë një fjalë,
më shkroi një mesazh dhe më tha, të vështirë kanë ato që e dalin jashtë, por gëzoju vetes, sepse ti e ke shumë të vështirë, ti e ke pasur shumë të vështirë duke ndënjur këtu. Këtu është shumë e vështirë, Bjetesa. E thash në mënyrë prozaike, e thash shumë bukur, siç flet Elena Kadare, një fat i madh që e kemi atë zonjë. Dhe unë me këto fjalë po ja them mirës. Të vështirë ka Leja dhe Ledia të shkruaj dhe të jetë bestseller, por ti ke pasur më të vështirë edhe jetën, edhe ekzistencën, edhe shkrimin. Kështu që unë votoj për ty. Ti je para për mua. Votoj për vajzat që kanë bjetuar duke qëndruar këtu, për vajzat gazetare, me sakrificën e madhe edhe të mungesës familjes, të fëmijës, edhe të përplasjes me komente të tmerrshme, shtazarake, të llahtarshme, të njerëzve të çmendur të këtij vendi që sa vinë shtohen, po s'kemi çfarë u bëjmë, të cilët kujtojnë që kur ti je aty përballë, je që të pështyn. Jo. Ti aty përballë nuk del që të pështyn se ti i mirëpret të gjitha. Ti aty përballë që të ndash pak nga jeta jote, e cila mund të mos jetë më e mirë, po është jeta e njeriu më të guximshëm. E këtë me ç'duket njerëzit nuk ta falin, guximin. Kështu që mos e paragjykoni njeriu që del përballë të flet. Duajini mos e duajini, por mos e bëni tabelqitje, sepse shkaktoni drama të mëdha, të cilat nuk kanë çmim. Këto janë dramat e vajzave që kanë vendosur të dalin përballë. Dhe përsëri po them, nuk janë vajzat e Instagramit. Unë nuk e njoh atë realitet. Flas për vajzat që pyesin, që bëjnë intervista, që guxojnë, për vajzat të cilat janë mjekët zonjat, për vajzat të cilat janë drejtoresha, se sa dëgjojmë çfarë dëgjojmë për ato, përfitro çfarë i bëhet jetës tyre. Jetës si gruaja në karrierë, ministre, tabelqitje, tmerre, politikane. Prandaj them, ato që qëndrojnë këtu janë ty që shkapelen. Aq të vështirë kanë. Dhe edhe pse nuk do ketë një ditë një garë për të thënë kush iku e kush erdhi, kush mbijetoi, mendoj që nuk do ketë. Përsëri thellë brenda vetes, secili e di fort mirë çfarë sakrifice është të mbijetosh si vajzë në një vend maskilist si Shqipëria, edhe në një vend me pak kënaqësira si Shqipëria, ku njeriu kërkon që fajin t'ja hedhë gjithmonë tjetrit. Prandaj ju e shkapelen vajzave që jo vetëm qëndrojnë, por edhe tregojnë. U shtofshin vajzat edhe gratë që mbjetojnë kancerit të gjirit. I mbjetojnë kancerit, i mbjetojnë kancerit të shoqërisë, i mbjetojnë kancerit të sistemit që do kohë të shërohet, i mbjetojnë pamundësive që t'jep një vend i vogël si Shqipëria, ku shumë kush mendojnë që nuk bëhet, nuk zgjidhet e aty ikim. Unë në të gjitha mënyrat e mia do doja të thosha e atërim, edhe pse unë e di vrerin që më pret kur them ktheu eja qëndro. Unë besoj fort te njerëzit që qëndrojnë, unë besoj fort te njerëzit që mbjetojnë, unë besoj fort te njerëzit që ja dalin, unë besoj fort te njerëzit që e duan këtë vend pa kushte. Regjistrohu tek Dritare Televizion dhe Rudina Xhunga, folëm sot për një libër i cili më la një mbres rënjose dhe gëzohem për çdo njeri që shkruan për këtë libër. Jam e gëzuar vërtet që ka shumë gazetare që po e bëjnë. Nuk e bëjnë se mira është njëra prej nesh dhe gazetare, po mbase e bëjnë dhe për këtë dhe shumë mirë bëjnë. E bëjnë se është libër i mirë. Regjistrohu tek Dritare Televizion dhe Rudina Xhunga është një kanal i cili është kanali yt, i shumë zërave të cilat bëjnë një zë të madh të rëndësishëm. Dritare Televizion.